Gati një vit më parë u inaugurua, duke u cilësuar si një ndër investimet me parametrat lartë të ngjashëm me vendet e bashkimit Europian. Për sot rruga nga Shkodra në drejtim të Postribës, në një gjatësi prej 4 kilometrash, është kthyer në dyanët e saj në vend grumbullimi mbetjesh urbane. Bashkia e Shkodrës nuk e ka pajisur rrugën me kontenier për mbeturinat, gjë që ka bërë që banorët të zgjedhin rrugën më të shkurtër, hedhjen e tyre në trotuar apo në kanalet anësore. Një imazh tejet i shëmtuar ndërsa udhëton drejt zonës me vlera historike dhe turistike. Banorët ngren shqetësimin se përveç mbetjeve në këtë rrugë kalimi natën është i frikshëm, pasi ndriçimi nuk funksionon. E në fakt të kalosh gjatë natës nuk ka nevojë për shumë komente për të kuptuar realitetin që paraqet rruga, e cila ka kushtuar rreth 360 milion lekë të vjetra financuar nga qeveria shqiptare. Rruga më shumë e shkëlqyeshme. Tash tani problemi është te kosha të mitrinëve. Natën tash dolën nën kanal. Në do të mund nga thrumë ato si kanë shpijet afër në zotë kjojit. Ku është atë për metërina, cilat nuk ka arkas, kush premtu i kanë fushata, për allet di që kanë premtu, për prepse si kanë bru. Linja dritave, se shini ju drita së njëzë në asirë. I kanë njëzë fillim krejt gjatë provimit rrugës, po jo se i kanë fut në funksion mo. Edhe shtyllat janë tëna ka prishen, edhe pëmë, se si kanë mirë mojt as kujdes. Dhe si stajt i tash verës, problemi kërësër janë të metërinat. Se nuk e dim ku me hill, na i lojmë rrugë, që vjen kur kush mi pas rrugë. Në këtë segment nuk kanë munguar as aksidentet, ndonë se një rëndësie të veçantë pasi lidh Shkodrën me Postribën duke gjinin dhe shllakun, pas inaugurimit të saj, autoritetet duket se nuk kanë menduar për të nesërmen.